Specialist seksionit për narkotikët në drejtorin vendore të policisë së Korçës bën arrestimin flagrancë të shtetasve. Ato 21 vjeç banues në Pajov Peqin, e hë 22 vjeç banues në Kamenic Korç, FD 29 vjeç banues në Elbasan dhe PC 22 vjeç banues po në Korç. Arrestimi i tyre u bë pas inaksion rrugor Pogradec Korç, pranë vendit të quajtur Qaf Ploç, gjatë kontrollit që shërbimet e komisariatit të policisë Pogradec ushtruan mbi mjetin tip Ford me drejtues shtetasin PC, u gjetë dhe ju sekuestrua me cilësinë e provës materiale një sasi me lëndë të dyshuar narkotike, kanabis sativa. E ndërkohë specialist për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë së Korçës, në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor të Korçës bën arrestimin flagrancë të shtetasve, AJ 22 vjeç dhe RJ 49 vjeç, Ate Bir, banues në Voskop. Arrestimi i tyre u bë pasi mbrëmjen e djeshme këta shtetas kanë kundërshtuar me dhunë për shkak të detyrës dy oficerë të policisë gjyqësore në ambientet e komisariatit ku shtetasi AJ ndodhej i shoqëruar si i dyshuar për kryerjen e një vepre penale.